Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në 360 gradë. Tirana klasifikohet si një nga kryeqytetet më të ndotura në Europë. Mungesa e koshave bën që shpeshherë qytetarët i hedhin ato jashtë tyre duke kthyer qytetin në një pirg plerash. Ndërsa sipas raportit të publikuar nga Instituti i Shëndetit Publik, rezulton se ajri në Tiranë është disa herë më i ndotur se sa normat e Bashkimit Evropian. Tirana klasifikohet si një nga kryeqytetet më të ndotura në Evropë. Mungesa e koshave bën që shpeshherë qytetarët i hedhin ato jashtë duke e kthyer qytetin në një pirg plerash. Vetë banorët ja vënë fajin punonjësve të pastrimit, pasi edhe kur vinte për të boshatisur kazanët nuk i pastrojnë plotësisht. Situata bëhet edhe më shqetësuese në stinën e verës, pasi plerat e hedhura në ambient mund të shkaktojnë sëmundje të ndryshme dhe u japin lagjeve të ndryshme të Tiranës një erë të rëndë. Ndërsa sipas raportit të publikuar nga Instituti i Shëndetit Publik rezulton se ajri në Tiranë është disa herë më i ndotur se sa normat e Bashkimit Evropian. IShP-ja klasifikon si burim kryesor të ndotjes trafikun rrugor, të cilit i shtohet edhe aktiviteti i ndërtimit nga ngroja e banesave. Ndotësit e krijuar nga trafiku përfshin hidrokarburet, oksidet e azotit, lëndët e grimcuara dhe monoksidin e karbonit.